Atëherë shkurt po lexoj vetëm një pasazh, do doja një artikulim të shkurtër në gjithë ju nesër mund të thellohemi më tepër sepse dua të kemi kohë edhe për pjesën e dytë. Çfarë thot raporti i Dashit, i cili ka dalë vetëm pak minuta përpara se të fillonte emisioni, mangësitë me pavarësinë dhe integritetin e gjyqësorit, mungesa e mediave të pavarura dhe korrupsionin në gjitha nivelet e qeverisjes, në organet e zbatimit të ligjit dhe në institucionet lokale vazhduan të ishin problemet kryesore në Shqipëri gjatë vitit kaluar. Korrupsioni ishte i pranishëm në të gjitha degët dhe nivelet e qeverisjes, përfshirë përmes prokurimeve publike dhe partneriteteve publike-private, megjithëse autoritetet bën përparim gjatë vitit në luftën kundër korrupsionit dhe drejtdhënies fund të mos në shkimit. Ka bërë përparim, ama, e thot Dashi. Po pra, as mos të nëzitohemi, as mos të qëndrojmë në vënd. Ka është një parull e lasht, edhe spaku si duket me atë, po vepron. Kur është puna për shkuar të Rama, të Velia, të Agaci, të shefat e mdhej, qoftë të krimi, qoftë politikës në pushtet, të mos nëzitohemi, se ka drejtat njëriut, ka hetime, vënojnë hetimet e letrat e tjera me Rama. Kur është çështë për të goditur opozitën, në mos qëndrojmë në vend, jo, po duhet punojmë, mos dëshkushmëria. Tani, e para njerë... Konqisa, ju kujtoj gjitha. Okay, kjo pra ishte. Për gjithë. Spaku, në qofë se për sterilizimin, nuk shkon të Velia, Agaci dhe Rama, është hetim kotë. Mbetet e nivel shpërdorim dhe tyre disa drejtor, ish drejtor, ish ministra, gjerit e ish zëvëns kërëministri. Dashi, po pra, thot janë përparime. Jo, po pra, përparime... Not pozitive i bjetë kjo për qeverit. O, eni, përparim quet, përparim... Autoritetet bën përparim. Një minut, eni, është ne dhe flasje fakta, ajo është shumë e përgjithshme. A i thot, unë këshu e quaj, më thot, unë përparim e quaj dhe kur arrestuat i drejtor, se nuk është arrestuat i drejtori më përparë. Nuk është ta mamë kështu, po hajtë, nese. Më përparë u kërku arrestimi i ministrit në detyrë, di deputet, më falë, nuk ishte ministrit detyrë, i deputet, nuk ja dha parlamenti imunitetin atërë, atë për arrest, s'ka imunitet, lehen për arrest, nuk ja dha, nuk fëfëla si përmën, ambasadori i Dashit thoshte policia e trimave, ku unë si shprej atërë, që ka asgjesu 90% të kanabisi Shqipëria ishte detë. Me kanabis. Tani, këto janë shumë kontradiktore, janë shumë konjunkturale. A e quen përparim. Fakti që ka arrestu ish drejtor, në ish minister, dhe ish zëvëns kryeministri në rati, të cilit nuk mund t'i ndalohej pasaporta dhe të ndalohej detyrim për paraqitje, pa ja kërku parlamentin si Berishës, pa shkaju kërku parlamentin që t'i këte, i lanë kohë me ikë dhe ndodhi a që ndodhi. Por jemi këtu, çështja edhe njëherë vazhdoj ta theksoj. Në qofë se është quet përparim ajo, se ish drejtor, një ish ministra apo deputet, apo ish zëvëns kryeministri, janë manë ndjekje penale, apo ish kryetar bashkije, thjesht për shpërdorim të tyre, kur janë paguar, janë vjedhur 130 milion euro për diçka që se ekziston, këta e quajnë inceratorë, nuk ekziston, një lopat dhe nuk është hequr. 130 milion euro, ti e unë e 2 milion e sa jemi shqiptarë, këtu i kena pagu. Vazhdojnë të paguet, a vazhdojnë akoma, pasir duke, 80.000 euro në ditë. Që se kjo quhet për parim dhe nuk e ndalon shpaku këtë, nuk e di. Oke. Aty, që quhet për parimi. I ka. Që ofse nuk shkojnë inceratorët, për pesdën pastaj që ose shkojnë të Velia, për ato në mjekësi, Beqa nuk preket, nuk arrestohet Beqa, se këshu ka ordëruar Rama. Dakord jemi? Pra, kjo është drejtësi me porosi. Një gjë për të themë. Të gjitha ambasatat në Tiranë din evropiane dhe amerikane që reforma në drejtësi ka dështuar. Dhe e thonë me njëri tjetërin, janë detyruar të përmend, mos e thonë publikisht këta për shkak të 350 milion eurove që kanë pagu për reformën në drejtësi, pa u ndërtu asnjë gjykatë, asnjë prokurori, asnjë burg, asnjë gur. 350 milion euro janë marrë nga ata qindra ekspertë specialistë që edhe kanë ardhur dhe s'kanë ardhur fare në Shqipëri, me 1.000 euro dita, 30.000 euro në muaj. Ma avion pa fund dhe hotele, gostira, hosanara pa fund. Pra që i kanë marrë po vetë, është i korupcion shumë i madhë. Në Bruxelles reforma në drejtësi. Ne kemi një raport në dorës. Po të shqisosh... Për këto së lasim do. Jo, po nuk është të vërteta e zotit ajo. Unë kam faktet Shqipëri, unë kam kurriz ato. Nuk është ajo burokratikë. Shqikoj që këtu shoqëria ka... Po ju shtrojnë një presion... Sepse... Dhe që unë e shohë pozitiv spaku kështë. O, pano, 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 pano. Nuk mund të të cëtëllë shpirti pa i thënë disa gjëra. Ku raporti Dashit përmend edhe bashkë me zërin Amerikës që e sulmoj personalisht të Lesbi Bera në Dirama para sa vitësh, përmend e korupcionin endemik në qeverin shqiptare
dhe përgjimet e Biltit, ambasadori dilte 3 ditë pas ambasadori amerikan dhe mbronte qeverinë, luaja kush ishte atë? Dhe mbronte qeverinë me deklaratë. Hajde merri vesh tash, a punon për dashin, sa ta thonë ne punojmë vetëm që na vjen nga Amerika, nga Departamenti i Shtetit. Sa herë kemi pasur kontradikta midis raportit të dashit dhe ambasadorit ose raporteve me ambasadorin. Shiko, pavarësisht se ti mund ta trajtosh, çemi mund ta trajtoj si palë politik ambasadori. Ambasadori është detyruar të punojë me institucionet. Do të thonë është detyrueshme, ai nuk ka asnjë fuqi tjetër që të zgjedh të shaj apo të mbroj apo të kundërshtoj një institucion. Edhe kur vjen edhe thotë do hani bar, por nuk e hoqet filanin nga partia. Një sekond. Edhe kur vjen edhe thotë që tani që e hoqet Sali Berishën, ne do ju ndihmojmë të vinin në pushtet. Ha, nuk është paltu? Ja, të nuk e kam dëgjuar ndonjëherë. Po, ja më jep ikën me të tash. Do të vinin në pushtet, sepse pushteti në pushtet nuk sjell asnjë ambasador, nëse ne marrim shpresat. Absolutisht po. Jam dakord me ty. Ju varni shpresa se do vinin në pushtet nga ambasador. Jo, jo, jo. Ju siguroj që nuk do vinë ndonjëherë në pushtet nga ambasador. Mos kërcej me njëra tem tek tjetra. Të mbaroj më lër. Patjetër, patjetër dhe nuk e kam ka vërtet për të ka vërtet për debat personal. Është debat parimor, në kuptimin që më the që ambasadori nuk është palë. Po kur bën këto shenja, një minutë, kur jep këto deklarata, bën këto shenja, nuk tregohet palaj. Për çfarë? Që takon Ramën. Jo, më jo, që vjen edhe thot aty, po nuk hoqet se do hani bar. Po tani që hoqet se liberishën do ju ndihmojmë ne të vini në pushtet. Jam dakord që nuk vjen pushtet nga ambasadori. Absolutisht po. Absolutisht po. Po e keni fjalën të ambasadorit. Kur i bën këto deklarata çashtaj. Të thuash që do të vinë pushtet. Kur i bën këto deklarata çashtaj. Shiko. Në rregull. Po kur shkon ambasadori, më fal, kur shkon ambasadori i Bashkimit Evropian? Në momentin që. Një minutë, një minutë. Kur shkon ambasadori i Bashkimit Evropian në gjykatë? Në fund dhe më lërë pasaj, po më lësh pasaj. Kur shkon në gjykatën kushtetuse dhe i kërkon kryetarës në detyrë të gjykatës kryetuse, mirë, dakord, për ligjin e për VKM-në e teatrit, Erion Velin mos e prekni me urdhër. Dhe hymë shehur azi. Shiko, tani, është me kamera, pano. Një sekund, sepse... Po, po e bëjmë të pambrojtëshëm, unë kam një problem me mënyrën e të bërit opozit duke demonizuar dhe duke glorifikuar, sepse... Po lëri më këto janë unë merimi me faktet, jemi Shqipëri, o pano, jemi në Shqipëri, merimi me faktet, lëri këto këto janë të përgjithshme. Një sekund, se e kam e të më lërë sësi bënjume. Ambasata, më falë, të lukë, të po të ambasada blen vilën 1.600.000 euro me pishin. Po, ka hapë tim vetë Bashkimi Evropian se lekët e Bashkimit Evropian. Po, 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 po janë ndarë bashkë. Nuk qaj halli nuk për lekët e Bashkimit Evropian. Po, si, nuk i qaj halli më tani. Po janë të korruptushëm më rëpana. Tani, në qofë se ne e kemi bazuar opozitalizmi, të bëjnë opozicion, duke e glorifikuar, duke e bërë Ramën të paprekshëm, se çfarë bëjmë ne? Ne themi, ky ka kapur të, ky këto e ka kap drejtësin, ky s'ke qati bërë se blen zgjedhjet, ky ka blen mediat, ky nuk... Më falë, populli qa për ndonë të thonë? Qa presim ne të da thotë populli që nalë, i japim votën juve për gjyraf? Po së është më demokraci, një sekundë që më demokraci, të lutem. Nuk jenë demokraci. Në momenti që unë shofë opozitën, opozita që delë aty dhe thotë, Rama, ky diktator ka që fornë, që ne nga ka kapur të, që ne nga ka kapur të, më falë, po ti ku je në gardë? Ti themi këto. Ti sigë në gardë. Fal pano, mos i themi këto. Një minutë, mos i themi këto. Nxin. Jo, një sekond. Po, pra mos i themi këto. Para mos flasin. Një sekond, një sekond. Ai janë të vërteta apo janë? Këto më thuaj. Të lutem, a mund ta vazhdoj unë? Më lutu, nuk kam të do merrem fare me situatën. Po kundërshton fjalën se kam konceptin tim. Të lutem, nuk do merrem me situatën. Absolutisht. Kto që themi ne, që çka të dëmë që ne politikisht ngrem narrativin tonë. A janë, më fal, pano, a janë të vërteta apo janë? Faku s'ka për të vajtë Evelia. S'ka për e kemi ndanë. Nuk do të ishte. Po është i korruptuar, e kanë dorë Ramën me Velin, zotëri. Ora, më fal, më fal. Ramën me Velin e kanë dorë. Bëjmë, është i po e mbroj Velia. Pra, Velia sot është i më drejtor, mandaj drejtor më pak. Mbas një sekond. Pa do mandaj. Nuk guxon të jetë futet tek ajo po mandaj, më mandaj. Jo mor burr më lër tani. Një minutë. Po ç'është ky mos mos nxe. Mandaj. A janë vërteta këto pas janë? Në momentin që ne kemi vajt Velia tek dera. Spaku i ka vajt Velia tek dera. Nuk mendohen për pak. Po as mendonin fare po. Prandaj ata kanë bërë atë vjedhje aty me 5 don. Vjet atëre për ta kuptuar dhe qytetar. 5D-ja është vjedhja e dytë radhës pas transferës parave. Pra, vjedhje më të trashë, sa 5D-ja është të transferosh paran nga llogaria e buxhetit shtetit te llogaria jote personale. E dyta në radhë është kjo që kanë bërë këta me 5D. Kaq banale është si vjedhje. Tani, pse e bën ata këtë? Sepse nuk besonin asnjëherë se ata do të prekeshin. Fakti që sot ne kemi 9 drejtorë të Velijës. Me... Sot në SPAK tregon një farë avantazhi, por ne nuk mund të dalim dhe themi që shiko, nuk do ve Velijës SPAK. E dimë ne.
Nuk do vera më aspak, nuk do vera gashin, por do shkojnë, si që qua. Do shkojnë se zbënë, sepse, ja, sepse ja, ja ka nardhur presioni, ka ardhur i tjilë, në që se nuk ishin përbatur, si bërën presion fare. Në? Fare, mësë hapte fare. Nuk hapte fare, ma asë sterilizimin, asë incineratorin, asë PSD-n, asë X-in, asë Y-in, nuk hapte më. Po pse më dhanë qanë qan, gjetën e 30 vjetë u hapën? Ha? U hapën 30 vjetë, nuk u hapën. Jetë muam të lunturën. Për 30 vjet. Tani që u hapën dhe jo po prit tani se kemi garuar te teoria tjetër. Ne kemi hapur seriozisht pra ato opozita. Po, po patjetër, kur nuk kapen fare, pra nëse ata duan ta mbrojnë njeriu në tyre, nuk e hapin fare. Po shok. Them diçka. Sa jo jo jo. Jo, kemi debat. Një sekond. Një sekond. Nëse ata nuk do të donin, nuk do të donin. Nuk do të donin që ta gasmonin veljet, nuk gasmonin fare. Faktikisht kanë vajtur deri aty, por e kanë vajtur deri tek ne dim shumë mirë nga informacionet që kemi që i ka vajtur te kolona që mbahet bashkia. Ha, tusha ishte kolona që mbahet bashkia. Që bën punët, ai me Marin Glenqapon. Bënin punët, jepin lekë. E ka vënë Rama mor bur lufta për pushtet tash i mbasta. Të lutem mor bur. Se do të jemi ka disfatizëm ose nuk vinë në pushtet nëse jemi disfatizuar çim. Vetëm një argument. Çim, çim ky disfatizmi. E morëm. Po gjyja vetë me shkolla psikologjike. Po ky nuk është debat politik. Po këta janë gazetarë, jemi politikanë. Ajo është parti, edhe unë jam në një parti, jemi politikan. Ma lër të një argument. Ma lër tani ne kemi një debat të lënë në opozitë gjithë. Po lëre, o pano, lërë momentin gjata, psikologjik. Gjata të lutem, 30 sekonda se duhet fuzikjerë, të respekte të tjerë. 30 sekonda. Nuk mund t'i japësh njerëzve qerek shprese, gjysëm shprese. Po kështu filloj më qim, më qim. Pano, i argumenti fundit, 30 sekonda kam. O duhet ta bësh tamam o hiq, ose ndryshe delti se ajo ngjyra e grije Skënderdrinit, ai drejtori burgu që i dha një çerek shpresë dhe u bë armiq me të dy palët. Por e fal. Tani nuk mundet spaku të vitë jap i çer po arrestoj vetëm disa drejtor. Po luftojmë pa ndeshkush për kjo është propagandë. Edhe ato drejtor që i ka arrestuar me urdhër të Ramës është luftë e brendshme. Po çfarë si është kjo fakti? Që lufta e Velia Rama, ku ka Rama Velia duhet të morr. Që ka në luftë. Dëgjoj, dëgjoj. O, pano, relativizimi i ky është tani. Është Rama Velin e ka shitë sepse si s'ka nuk ka një minutë. Ka luft fare, se është që të gjithë prit pa, miza me në famë. Nuk ka u bëllja fakë që të që mërëni me këto anë psikologjike, fabulat e tjerë. Lërëve një sekundë. Nuk ka mërzotëri asë një mbrojtje të Rion Velis nga asë një socialist, nga asë një analist, nga asë kush. Ndryshe për Gjashkën. Ka një ushtri që mbron Gjashkën, e Ballukun. Kush po bëj ja të kushtruan pronën më? Pra janë lufta Ure. E brendshme për pushtet, ka sjell arrestimin e drejtorit. Velia e mbrojtë Ramën këtu aska. Tani në nuk mundet me televiz dalush ligjin të zbatosh ligjin me ngjyrën gri. Çerekun e ligjit ta zbatosh. Po prit me ligjin. Duhet e plot mos zotri. Po prit mos do vë, se po ka shkruar. Erion Velisi e ka shkruar gjyqtari. I ka dhënë ja shkruar gjyqtari tek masa, i ka shkruar. Po. I ka thënë prokurorit, i ka dhënë detyr. Siç i dha në rastin e do ta shohim. Po si do ta shohim? Dhe kur me gjyqtari shkruante autoriteti kontraktor as emri nuk ja përmendte. Autoritet, po jo, gjyqtari shkruan në pozicionin. Pra, gjyqtari nuk e di se kush është. Ato, oh, si më nuk e di. Një sekond. Po kanë emra ato. Zyrtarisht. Nuk kanë gjykat pa emra njerëzish. Zyrtarisht. Ai traktor gjykat të kontraktor zotri. Kush është në këtë rast? Merret dhe shishtohet. Dëgjoj. Dhe kaq mbaroi për mua. O, për mua paro, nuk ka kjo teoria që spaku po punon, po presin. Jo, kot ja kam thënë analizëm, duket ka qenë çipa aty. Ma 6 muaj po ju ja po guxhet ju ja përmend emrin. Pse i dhe 6? Pse i dhe 10? Sa do ti? 1. Një muaj. Një muaj. Një muaj. Sot një muaj do të ta. Na thirrën një sarg data. Pa tjetër, 22, 23 ai. Se ka mori nderuar. Pa kaçi që është me dy këmbë brenda te çështja Beketi. Pse nuk e ka thirrur? Të lutem, jemi çip çip sa. Çështja po hapra pse këtu po aty jo. E di sa janë. E di sa janë çip. Çi janë? Të nisën të murojnë. Të të njësë, ne kemi një 300, i kemi vetëm koncesione më shumë. Ti e di, lisa e koncesioneve, në Shqipëri janë një 300 copë. Pra, ka shumë çështje, sa që po ti themi spaku dhe, po këtë, po ti nisë do numëroj 300 copë më shumë. Ik zotri, ore, por, asnjëherë nuk do bëja opozitë me disfatizëm. Të them, tu zbëhet, tu e ka kap Rama, tu, po mi, po ne qajemi, po se ku ne kota më, ikim shpi. Spaku, zotri, se ka vë njëri të bëj heroin, po të zbatoj ligjin. Si i zoti i kozu i nuk bëhet, se s'ka mundësi me bëhet. Gjata, vazhdojmë të tjerë, që pa? Unë që ka jo punë të... Për spakun kam mendim tjetër dhe e kemi e zauruar, por... Do flasim dhe më bëri përshtype një gjë që... Të quaj pasion pozicional. Për shembull, tek pasazhi i raportit të Departamentit Amerikan të Shtetit, ju keni nxjerr mangësitë në pavarësinë dhe integritetin e gjyqësor. Pra, nuk është se thotë s'ka aftësi spaku, po jemi ke gjykatë.
Një, mungesa e medjave që e zauruam. Korupcioni në gjitha nivellet e qeverisis. Që është akuzeron. Raporti i departamentit. Le ta mbaroj. Jo, nuk është 10 vjeçare. Po që në 2015 ka që del kjo akuzë. Vitin e shkuar ishte për korrupsion endemik. Ndërsa tash është në të gjitha nivellet e qeverisjes. Janë dy gjëra të ndryshme. Ndërkohë që SPAK-u de facto me nivellet e larta në arkun kohor të 2 viteve ti ke 2 ministra, një ish zonë kryeministër, 5 nderuar. Ke deputet sa? Ke ish, gjasht, të gjith ish. 20 zotri, kusur. Zotri, jo kërkes për arrest ka kërku vetëm për sa liberisht në spaku. Do, të shidom. Edhe për Arpen Ametaj. Oh, ish. Që dhe bëni logarin. Të gjith janë ish, pasi i ka hequr e dirama dhe i ka shitur. Pasi e kisha tjetër gjekë, kjo është e kisha fjallën. Jo, pra jo, se nuk më pëlqen që opozita zyrtarisht, sepse ju e më përfajsur së legjitimi opozitës, nuk mund të kini patologjin dhe raporteve. Ky raporti nuk është pretens dhe e di më mirë se unë këtë gjë. Po më në rregull, po më them çando Shqipëri i mërbur. Po jo me ata. Po nuk më mëson më raporti çando Shqipëri i mërbur zotri. E para gjykove raporti. Raporti dhe madje filloi të bësh edhe unë. Raporti jam mëson 1 minutë. Raporti jam mëson taksa paguesve të vet, ku shkojnë taksat e tyre për Shqipërinë. Po ta mbaroj është problemi. Po tani do me ndë me korrupsionin e ambasadorëve. Jo, por nuk mi, atë, nuk po kur çanon Shqipërinë. Janë më serioz. 1 minutë. Shtetet që sjellin ambasadorët këtu dhe ajo për pretimin e korrupsionit. Çfarë bënda ambasadori kur gjenerali Interpolit krijonte fondacion dhe merrte dhurat toka mbregdet nga kapot e narkotrafikut të dënuar e të dalë nëpër media? Kush ambasador? Kush ka qenë ambasadori italian aty? Italian. Po gjenerali vet merrte krijonte fondacion ambasadorët e ka akredituar në Shqipëri nuk janë etuz. Jo, po zotëri, po lajmëron qeverinë vetë, lajmëron Interpolin. Ka zyra, ka atashe, ka këshilltar, transaksione individuale. Ka gjitha. Po ato janë transaksione individuale, si. Po, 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 stim. Këtë thotë edhe Rion Velia thotë. Që pa padurë thotë. Dëgjoj thotë, nuk jam etuzun thotë. Nëse kështu do ta bëjmë shtetin e opozitës. Po, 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 kështu. Jo, po e keni gabim. Si që ka vjen keq shumë. Po prandaj le të ndalim. Ambasadorët gjykimin e vlerësimit populiste nuk janë të bëjnë me logikën dhe ndërgjegjen në institucionaliste. Pse pas ka bërë një protest, hodhën dy shashka molotov të dera bashkisë. Po si më do ta diam? Pesë ambasadorë për turp, zotit atë dorën. E di ambasadori se çfarë bën një shtetas në vendin ku është i akredituar ambasadori. Nuk e di ka ambasadori çfarë bën gjenerali vet me zyrë në godinën e ambasadës. Dakor. Nuk e di ka. Shumë mirë. Tash i lëri këto mos mi ashtu. Jo zotë, lirinë e fjalës ma hekëm, ndërkombëtar qofshin. Mbaroj çike. Mbaroj, mbaroj. Ndjes. Për këtë çasje. Ajo çfarë vjen drejt tek raporti, pak të natë pjesë të publikuar deri tani, është korrupsioni në gjithë nivelet e qeverisës, edhe në pushtetin vendor, edhe tek drejtësia. Pra, në çdo zyrë publike ka një korrupsion të përhapur. Elementi edhe tek drejtësia që ne kemi përgjegjësi që duhet ta luftojmë këtë korrupsion në institucionet e tjera, na bën në një situatë delikate sepse këtu janë institucionet ku ne mendojmë që do paksohet ky korrupsion në zyrat e tjera, qoftë në qeveri, në bashki apo ashtu. Ka një lloj mungesë transparencë dhe zvaritje proceses. Është një tjetër element që theksohet tek raporti, dhe ne sot nga një vit në 1.5 vite që më herët një çështje mbyllte tre shkallë gjykimit, sot është 8 deri në 10 vjet. Pra, për të marrë shërbimin e drejtësisë, pas drejtësisë së reformuar, është 10 fishuar koha në të cilin ne presim ta marrim atë drejtësi, pavarësisht cilësisë së saj që është kothret qameti në këto nivellet e sotme. Mungesa e medjave të pavarura, të cilat duhet ishin institucionet publike që i bënin presion pozitiv me kallëzime, me denoncime, dhe e vinin edhe prokurorin, edhe drejtësin, përballë një përgjithësie, sopaku morale, se pastaj profesionale ata i vet, që të merret me këto çështje. Të hetoj, ajo që tha me drejt para, unë jam i bindur që sa do të zvarris, Erion Velie, edhe internator, edhe PSD-n, që do bëhet 10D, së shpejti, se nja 5 janë rrata aty ke derë për të shkuar, ai do të merret në hetim, do të merret i pandehur, sepse mënyra se si i ka plaçkitur dhe grabitur paranë publike dhe toleranca ndaj Velie është e vjetër. Janë dosje që nga Eko Tirana, Qendra Getës, e Pende. Dhe i gjeni një raport, se po flasim për raportin. Po kënë raporti pa ndesh bërë, se ka ndodhë kjo katra urë tu, se ndryshë të ishte bjerë e shë e bërë e rinë. Se të thot autoritetet bërë për parim gjatë vidit në luftën kundër korupcionit dhe drejtë dhe në sutë të mos në shkimit. Po të kjo për parim në luftën. Se bëtë që kërarojmë të fjallin. Atire, për të ishtuar raport, dhe që ka që raport e di, po bëtë mëse kalem për 2024, në Shqipëri, ka nga partnerë tanë europian, dosje për trafik droge, për trafik elektoral,
në Shkodër, në Tiranë, në Durrës, ka mbi një vit. Dhe asnjëra prej tyre ende, ndoshta prokuroria e posaçme për çështje infrastrukture, dhe burime njerëzore, por kujtojmë këtu që krimet e rënda të krijuara në 2004 kishin të njëjtin numër prokurorësh sa çka prokuroria e posaçme sot. Madje edhe përbërja e prokurorëve është pothuajse ajo me një ndryshim të vogël. Çfarë ka ndryshuar? Në mungesë të një vullneti, ne nuk do presim vullneti politik, nuk do presim rezultat të avancuar. Ky përparimin unë do ta shoh tek rezultati. Cili është rezultati? Ka 2 vite që është hetim për çështën me Gonigal në prokurorinë e posaçme. Në janar të 2022-shit, zoti Domani ka deklaruar se kemi regjistruar procedimin penal. Dhe aty janë të paditur Rama, Balla, Gjiknuri, Veljej. Këta njerëz, pra ja fut kodash. Nuk duhet të presin, është procedim penal. Jo, ja fut kodash kur thotë që ka përparim. Duhet të shtoj thash, nuk thash ja fut kod. Jo, kur thotë ka përparim, domethënë. Po janë, oh, janë sentenca burokratike e njëni. Pse ka përparim? Janë sentenca burokratike shtampa janë ato. Por pse ka të drejtë në këtë aspekt? Sepse sasia e krimeve e veprave penale të konsumuara nga zyrtarët publik në raport me më herët është shumë fishuar dhe është bërë aq e dhunshme, aq publike, aq arrogante sa nuk prokurori ose duhet të dalin punë, nëse del duhet të regjistrohet çështja, ose duhet të rrinë shtëpi. Kjo është arsyeja që janë shtuar në drejtimin e fund të mos ndëshkimit. Mos luajmë me statistikat, ne luajmë me cilësinë e produktit, me fenomenin. Ku goditet? Rezultati. Ai specialisti që firmos atje, tani nuk firmosin më ose kanë frikë se shkojnë një burg si koka turku. Pra, këtu jemi që veliet i kanë shkuar te prokuroria. E kanë thirrur dhe atje. Edhe Ramën, pavarësisht se tani ka dalin me to e reja, se kanë frikë kamera dalin nga dera mbrapa shumica zyrtar. Se kujtoj se dera mbrapa nuk del kamera, po dalin vetëm këta. Dera mbrapa, dera para, zotrinë e kanë dera atje. Ajo çfarë? Spaku, unë them që duhet të nxitoj. Edhe jam i bindur që edhe partnerët nuk janë të kënaqur, është tek ritmi i raportit të materiale gjatë asjellit dhe hetimit dhe vënjes para përgjegjësisë penale të subjekteve që janë në natyrë. Fillojmë me pjesën tjetër, flasim, do vazhdojmë flasim për Spakun, jemi aty dhe do vazhdojmë flasim për Spakun, por në këndvështrim tjetër. Kërët opozitës duket se janë nën hetim. Kritikët thonë që këto janë hetime të njanshme, pra të njanshme, pra me qëllime politike. Kush ka të drejtë? Spak apo këta kritikë të Spakut? Shohim materialin dhe rikthehemi. Në dhjetor 2019, 8 prokurorët e Spaku betuan për para presidentit të Republikës, duke i hapur kështu dritën jeshile ngritjes së këtij organi të rëndësishëm për hetimet e korrupsionit në nivele të larta dhe krimit të organizuar. Mes prokurorëve që vendosën dorën mbi kushtetut ishte edhe Altin Dumani, ndërsa Ilir Meta, që në atë kohë mbante postin e presidentit, i uroi suksese dhe punë të mbar prokurorëve të Spak. Edhe Partia Demokratike përshëndeti në atë kohë ngritjen e Spak, duke shprehur vullnetin për t'i dhënë besim dhe për të mos gjykuar asnjë prej prokurorëve në përbërje të kësaj strukture. Që në ditët e para të funksionimit të SPAK, pranë këtij institucioni të ri të drejtësisë, mbërritën një numër i shumtë kallëzimesh penale për abuzime me fondet publike dhe shpërdorim detyre dhe shumë shpejt prokuroria dhe gjykata e posaçme u vu në qendër të vëmendjes së opinionit publik. Një numër i madh politikanësh, funksionarësh apo ish zyrtarësh, kryesisht të niveleve të larta të pushtetit qendror dhe atij lokal, ka përcyen pragun e godinës së SPAK-ut, nga ku jo të gjithë ata që hyjnë ja dolën të dilnin. Drejtësia nuk po stepej edhe para emrave me pesh. Arrestimet dhe hetimet që përfshin emra të rëndësishëm të socialistëve ishin goditje jo të vogla për shumicën në pushtet, sidomos rasti i zëvendës kryeministrit Arben Ahmetaj, i cili ndodhet në arrati i akuzuar për korrupsion dhe pastrim parash. Ish ministri tjetër Lefter Koka është dënuar për një nga çështjet që konsiderohet si një nga aferat korruptive më të mëdha të këtyre 30 viteve, ajo e inceneratorëve. Bashkë me Kokën në qeli është dhe ish deputeti socialist Talçi Blako. Po ashtu janë edhe disa ishkrer bashkie që ose janë në qeli ose në netim, si Ivan Gjushdako, Safet Gjitsi, Fatos Tushe, Fran Tuçi e të tjerë. Një tjetër dosje e nxehtë është ajo e sterilizimit, ku i akuzuar është ish ministri i Shëndetësisë Ilir Beqaj. Mes dosjeve të nxehta në radhët e përfaqësuesve të opozitës, spikat vendosja në netim e ish kryeministrit Berisha, ish presidentit Ilir Meta, Monika Kryemadhit, Fatmir Mediu dhe arrestimi i kryebashkiakut të zgjedhur të Imarës Fredi Beleri. Kryeministri Rama ka zgjedhur të distancohet nga bashkëpunëtorët që kanë llogari të hapura me Spakun, duke folur për përgjegjësi personale, ndërsa Berisha dhe Meta e kanë akuzuar prokurorinë e posaçme si vegël në duart e kryeministrit Rama. Okay, rikthehemi, jemi live. Sot e fillojmë bashkë.
Kërët opozitës në hetim, pra, Berisha, Meta, Kryemadhi janë në hetim, Dio në gjykim, Beleri është në burg. Ka të drejtë Spaku, apo ka të drejtë kritikët që thonë që kemi të bëjmë me korupcion të kërëve të opozitës, apo kemi të bëjmë me hetimet njashme politike të prokurorisë posaçme? Shiko, kushdo parimi është i thjeshtë, kushdo që ka administruar para publike, në momentin që të rritet nga institucionet e drejtësisë, kushdo që qofshin ato dhe ka qenë në çdo kohë ky muhabet, do duhet paraqitet patjetër. Nuk ka asnjë njerëz të paprekshëm nga korrupsioni, nuk ka asnjë njerëz të paprekshëm nga institucionet e drejtësisë, kushdo që ka pasur kontakt me paranë publike, në momentin e parë që kërkohet nga institucionet lizbatuese do duhet shkojë se s'bën. Kushdo qoftë, sido jeta këtë temë. Ajo që diskutohet është atë që diskuton opozita në përgjithësi është pse, sepse nuk besoj se opozita ka në mendim tjetër. Asnjëherë. Nuk duhet ta besoj këtë gjë. Pra, ne të mos prekemi ata të prekin. Por ata thonë, po, a pra, pra, një, nuk e besoj asnjëherë. Pra, patjetër. Por ata thonë që pse Erion Bebia etj. Para 15 viteve siç është ajo Berishës, për shembull, ato tani dhe jo. Se duhet, por këtu duhet bëjmë dakord për një gjë. E fundit. Që nuk duhet të diskutohet kredibiliteti i parimit. Dy standardizimi më burr, jo kjo. I parimit. A bra. Pra, kredibiliteti i parimit që kushdo që ka prekur apo ka administruar para publike në këtë vend në momentin e parë që institucionet e drejtësisë e kërkojnë e thrasin, institucionet e drejtësisë, institucionet lizbatuese etj etj e kërkojnë e thrasin, ai patjetër duhet paraqitet. Dhe këtu nuk ka diskutim për këtë gjë. Kjo çështje nuk ka diskutim. A, hajde diskutojmë, a është para 15 vitesh më e rënd apo është kjo, a është procedura incineratorit që duhet shkojë? Unë them duhet shkojë të dyja. Pra duhet shkojë të dyja. Duhet ndiqet incineratori në procedurë. Pra kryeministri i radhës që ka qenë që ka miratuar strategjinë. Po pra opozita thot nuk po shkojnë të dyja, të rinë në momentin e debatit, ku është debati. Opozita thot, jo, opozita dhe kritikë të tjerë, se nuk është vetëm opozita thot, jo. Spaku po mban qëndrime politike, se po çon të gjithë opozitën në hetim, ndërkohë nga ana e majorancës kemi vetë e dëgjuar kemi Isha, ish drejtori, ish ministra Taratisë. Ky është debati, në hetim, sot çështje penale ka çështje të depozituar në SPAK, të cilat pohetohen, ndoshta pohetohen, unë nuk e di, do me të sepse nuk kemi persona në hetim, por që pohetohen çështje për Edi Rama, për Erion Belian, sa për media, sa për të dhënë furnizim medias. Jo, jo. Ka sot çështje. Asnjë hetim se ke për Edi Ramën, janë kallëzimet tona, po absolutisht nuk bën SPAK-u asnjë hap. Okej, mbarohet me lërtasë me unë mendimin. Unë ta thash në fillim çfarë mendimi kam për opozicionin disfatist. Unë nuk jam për opozicionin disfatist. Duke mitizuar Edi Ramën për një gjë që nuk e kam. Nuk e ka, nuk e kontrollon dot, sepse gjithë retorika juaj është e kontrollon Edi Ramën. Kjo është sofizëm për t'ia hedhur opozitës fajin. Nuk e kontrollon Edi Ramën, jo, për t'ia hedhur fajin. Opozicionin që bëni ju, jo opozitës. Jo fajin e opozitës. Opozicionin që bëni ju. Unë jam kundra kësaj. Jam mënyrës se si bëni ju opozitë. E the një herë, tani të qëndrojmë te tema. Ma na humbin emisionin në minutat kot. Patjetër të gjithë duhet të shkojnë. Por do të shkojnë që të gjithë, por që këtu të dalim dhe themi që shiko se ne nuk mund të shkojmë sepse ne s'kemi bërë gjë, këta kanë bërë gjë. Unë jam kundër kësaj. Atje, ishte është e bukur Reni se u ankuan nga Berisha që shanë Spakun, dumanin e këta, kur ja plasi me eta pasaj, duk lule Berisha. Nese, të skarën zikë jo sa për në rashur. Jo, probleme e të drejtë. Tani, që është me Spakun është se Spaku zbaton parimin Orwellian të gjithë janë të barabartë, por disa janë më të barabartë se të tjerët. Dhe në këtë rast, jo është vërsulur opozitës e para për çështje që kanë mbaruar dhe në mënyrë të sforcuar i ka rihapur, me gjithatë të dakord, i ka rihapur, të që qatë themun në egziston ajo në ligjë, qovë çështja e Gërdecit, a ku dihun kush është tjetër, dhe, por, është kapet me ish kryeministrin, pra ne po e them nisemi nga dy standardizimi, ish kryeministrin Berisha për para 15 vjetër për privatizimin e klubit Partizani, kur ai ka ndjerë një ligjë të përgjithshëm, ku përfitojnë të gjithë ishpronarët, dhe një VKM për zbatim të këtij ligji, pa emra. Edi Rama ka bërë ligj për teatrin me emër. Nuk merret që çojnë në shëmbin e teatrit. Ka vendim gjykatës kushtetuese që e quan antikushtetues, ligji Berishës është alan fuqi. Këto janë dy standardizimet. Pa fol për të tjera që i tham ne, jo Beketi, jo 81.000 euro në ditë, 130 milion euro pa ekzistuar godina, nuk ekziston asgjë. Janë paguar ata 130 mijë euro. Nuk ekzistojnë, i kanë marrë privatet ata. Pronari faktik të thaj zëvendës kryeministë është Erion Velia. Asgjë nuk ka në këtë drejtim. Sa i takon atyre, që e thot pano, jo? Ka hetime, thot, po prisit se do dalin,
Tashi, asnjë opozitë nuk ta pranon këtë lloj metode të zbërit të opozitë. Po politike mos e ne trajtojmë spa morale politike. Është asnjë lloj opozite nuk ta pranon këtë mënyrë të bërit opozitë. Që të gjitha këto po ndodhin, janë të vërteta, Rama ka kapur gjithçka, kontrollon SPAK-u, kontrollon, por ne nuk duhet ta themi se bëhemi disfatist. Jo, më jo duhet të thonë gjërat. Dhe i duhet bërë thirrje ti populli që të dalë dhe ta rrëzoj këtë qeveri. Ta rrëzoj këtë qeveri sepse nuk bëhet ndryshe. Ka kap zgjedhjet, ka patronazhistët, ka policinë. Si e quhen ti atë policinë operacionale? Pas një status, pas një uniform, pas një dhënë. Dy civil vinë të marrin përleska, të fusin një makinë, ti se di se ku po çojnë, thotë jena policineve. Hajde gjejeti atë punë. Po mos kalojmë në temë tjetër. Të vazhdojmë te kjo që nisëm. Problemi i SPAK-ut është dy standardizimi. Në qoftë se privatizimi i klubit Partizani është bërë me firmën e Edi Ramës për zotëri, që i ka ndruar destinacionin se pa firmën e tij nuk bëhej. Atë se përmendat e ka quar Berishën. Ka 3 vjet gjyqja, a do dalin gjyqja? Se do dalin besoj. Po të mbaroj. Ë? Se ajo gjë më është e qartë se ajo që tjetërsimin e ka bë kryetari bashkisë, është bashkë e qartë. Dhe... Po pse se bën gjyqtare apo burta? A ke gjyqtaren sa herë kanë thënë gjyqtare? A keni filluar gjyqin? O i nderuar. Ja kanë thënë gjyqi, unë jam shumë i sigurt do dalë, unë po na të pres. Dakor, dakor. Ja kanë thënë gjyqtares me 10 herë. Një 7 procese i ka bërë Sali Berishës ajo. Me mas sigurimi, me kërkesë për vajtjen në parlament, me kërkesë për rishikimin e mas sigurimit, me kërkesë për përjashtim me gjitha. Janë thënë këto. U thanë edhe në komisionin e mandateve, ju janë thënë me mira herë, pse nuk i shohin, e pa kush do mi pa, zdo. Sepse është dy standardizimi, është që nuk do të barazoj njerëzit para ligjit. Për falë, po flasim për Ramën. Për Ramën, pra për Ramën. Tek ajo dosje, e për Ramën e thamë. Ka firmën e tjetërsimit të truallit. Tani unë e kam tjetër ku, më falë. O, e kam tjetër ku, një sekundë. Po ku ka gjë më të bukur? Po pritë të zotëri, pa nuk e shëf pra. Se e ndryshoj të zotëri, ja ku e ke gjyqtare nuk e shëf. Dhe ti më thua SPAK. Pritme një sekundë, do ta shohë gjyqin, se do të çojë avokati juaj. Avokati Berishës do e marrë Ramën. Zotëri, pse ti ndërsove destinacionin? Ata mbarojnë më burr. Tani ka 3 vjet e gjysëm, në vend të luajmë politikë, prit pra mora vesh, mora vesh. Ka 3 vjet e gjysëm SPAK-u po bën hetime për Berishën dhe nuk ka ngrit asnjë akuzë, akoma nuk kemi asnjë provë, përveç faktit që ka bërë një ligj zë VKM të pashfuqizuar, se vetëm gjykata kushtetuese shfuqizon ato. S'ka drejtë të SPAK-u ata janë të paligjshme. Për ligjin e VKM në fjetë gjykata kushtetuese. Po tjetër historike. Pra, asnjë provë nuk ka dhe tani dhe asnjë akuzë. Kërkon 6 muaj shtyrje hetimesh. O zotri, në fillim të vitit 2022, ka 2 vjetë e sa, ti ke ngritur shtequar, nuk e dim duke, që 21-shin, po nuk po e hyrit 22, ke quar shkresat e para. Tani të vim të Rama, ka 2 mesadion, 2 kalzime për mardhejet e Ramës me Gonigal. Ka fakte të mershme, të sakta, të mbështetura në dokumenta dhe prova, ku i thuhet SPAK-ut, kërkoj me letër porosi FBI-t, 1, 2, 3, 4, pse se kërkon? Këte i qohet para 15 vjetë dhe ke bërë VKM, i thotaj. Ky ka bërë ligjë për të atin, ne ka shfuqizu që ka të kushtuse, jo, ky s'ka. Kurse këtu, për qështjene me Gonigalit, një letër porosi nuk gudzon, nuk jam banë dumanit. Prokurori më frikacak që ka prodhu prokuroria shqiptare. Personi i kontaktit. Kush është personi? Letër porosi e FBI-t për zotëri. Mi jep këtë dokument tani se tani o zotëri, ti mos e ke teknikë. Më fal, çoj letër porosi bëj. Ajo është çështë gjithë po thotë nga banieri si ka shkuar. Sa doni, nuk ka jurist që e pranon këtë lloj mbrojtje. Duhet i çosh letër porosi zotëri, më sill aktin e hetimit, një prova që ke dhe dyta vendimin e gjykatës. Vendimin e gjykatës. Pse nuk i bën SPAK-u këto? Pra është dy standardizimi që po shkatron SPAK-un, drejtsinë e re dhe gjithë reformën drejtsinë. Në fakt unë lexoj si simetri, ju kërkoni simetri. Që të ketë një simetri brenda SPAK-ut midis dy palëve politike. Sepse, po kjo nuk është logjike. Berisha për drejtsinë e pavarur. Berisha po ndiqet penalisht. Nëse kërkon simetri, pastaj kjo pasaj si e si të largohet nga politika, të largohet nga parlamenti. Rama po mbrohet nga SPAK-u. Nuk guxon SPAK-u të hetoj Ramën, Velijen, Agaçin, Ballukun. Po vetë shkojnë këtu shumë shkurtër. Vetë kërkove i kërkove si basti Pano si kërkove sfidën që më jep kohën. Ai thotë se mund më jep kohën. Po ti thua ka 6 muaj në dua tani. Ja, ja. Pa jeni bësi SPAK-u. 3 vjet e ti më thotë shto dhe 6 muaj. Ne jemi vetë ja, SPAK-u është i ri. O zotri, 6 muaj përpara ju kam thënë, ja ku i keni 6 muaj, u bën 6 muaj.
Ta që thot mjep edhe një bërë... Qim, qim, parë të gjithë mjepën për spakun. Jo, nuk janë hetim vetëm krerët të opozitës, për janë hetim edhe krerët të mazhurancës. Me emra konkret. Nga Edi Rama, Erën Veliej, Peqa, Gjashka, Mende, Kojnë, Blako, Dako, Olsi, Rama, pra janë të gjithë edhe këta krerët këtu. Dallimi është që, por krerët e mazhurancës, ne i kemi ata që janë hetim dhe që janë me dorë të rëndësishme në plaçkitjen publike, i kemi ende në zyrë dhe kanë mundësi të vendorë mbi prova fakte dhe shkresa që e prishin hetimin, ndërsa krerët e opozitës nuk janë zyrë. Dosja Berisha është dosje diplomatike, nuk është dosje juridike. U kam takuar juristë që janë edhe aty në SPAK, edhe jashtë SPAK-ut, këtë do t'i pyesësh, nuk ka vepër penal. Në atë material, edhe nga çfarë është publikuar. Nëse ta prokurorajt të zot, aq mjaftueshëm larg naivitetit, sa për 3 vite gjysmë e kishin gjetur atë provë dhe e kishin servuar në tavolinë e opinionit publik për të thënë zonja zotrinë nderuar shqiptar, ne kemi këtë provë dhe ja çojmë gjykatës për ta vlerësuar. Se nuk është, ne kemi thënë SPAK. Me rrugë një gjë, edhe gjyqtarët e gjykatës posaçme, e KKLP-n, edhe i këshillin e lartë gjyqësor dhe atët prokurorëve, si shtot të mandoj që këta duhet t'jenë kontrolusit e prokurorëve dhe gjyqtarëve, dhe jo policia që ka ndikimin politik. Të gjithë këta hetohen nga prokuroria posaçme dhe janë në trysni, janë në presion. Me një ankesë nga populli, nuk di se kush është shoku popull, se ka pas një subjekt rivlerësimi që ishte shkurtë njëri 7 rahima bosh një denoncim. Kërkoj policia Rahim, nuk jetë asin Rahim. Letra dishin dose për Rahimin. E Rahimi unë po bjek dhe bëni hatar. Qënodhe një këtë përkërës. Kemi një raport të tëtori të vitë 2016 pa Mekës, kur ka qenë në pjesë drejtuese edhe njëri nga ata që është sot tek ONM-ja. Që lidhen këtë, është sot aty e monitoruës, ndërkomtar. është një nga këta njerëzit rëndësishëm që në ambik qyri në drejtsin. Në raportin që ta thoshin për Shudhasin, për Elvis Roshin dhe për Mark Frokun, por që hetimet nuk janë më mirë, nuk ka burime provash, edhe Roshi nuk është futur në arrest të shpije jo me provat sakta, Roshi u lirua pas 3 ditësh, për Frokun u mor një mas tjetër, dhe për Shollazin pa dhe zhvillime të tjera, edhe kjo 5 ditë pas arrestimit të ti. Tani, këta njerëz me këta qëndrime, janë transferuar për të majtë qëndrime të tjera, besueshmëria, edhe ata të OMN-s janë aty. Kanë qenë hetim Kosovë, pra fesha korruptive të denoncuar nga gjyqtarë të Ulexit anglez. Ne kemi është të rëndësishëm për drejtsinë anglezët janë, modele. Ani, këtu ka dhe diçka tjetër që çalon dukshëm, që është një debat i madh që nga fillesat. Këto dosje, 5 doja, 10 doja i themon asaj, se janë edhe këta 5 ata ambasadorë që u bie pika nëse hetohet Velia, sepse u bie Vilania këtyre. Por aty ka mbi 30 milion euro. Numri i të pandehur dhe të hetuar është dy shifror. Tek inceneratorët janë 100 akuzuar dhe të pandehur. Shumë është e projektuar për 1 miliard. Këta e kanë copëzuar hetimin, prokuroria posaçme, jo nga dijenia, jo nga pa dijenia, nga naiviteti, për të mos rikualifikuar veprën penale organizatë kriminale. Kjo është debati prak, kjo është ajo që thonë organizatë kriminale, kritikat dhe opozita. Sepse, që ndodhë, duke mos e klasifikuar të organizatë kriminale dhe grupi strukturar kriminal, ti nuk bën hetim pasuror, nuk shkon të shtëra. E qëllimshme, ju thoni që është e qëllimshme. Dhe shumica janë publike, e akuzave të zyrtarëve të arrestuar, është shpërdorim detyre. Ok, Soko, parë se shkoj kemera. A ka cilësi? Është një amnistia. Jo cilësi, jo, a ka qëllim politik? A ka probleme në cilësi të punës pa tjetër? A ka tendenca për të kapur prokurorët të aktuar pa tjetër? Nuk diskutohet. Absolutisht që do të bëjë, pushtet do bëjtë të gjithën. Do të bëjtë të gjithën. Ajo që duhet të vlerësojmë, një, dhe duhet të japim shqiptarëve, dy shpresa, o shumë. Duhet të themi shqiptarëve, o këtu do shkojnë këta në burg. Do shkojnë në kokën burgu. Këtu duhet ju themi shqiptarëve. Sepse duke ju thënë e që nuk do shkojnë, nuk do bëjnë, nuk janë të fortë, kanë kapur, ikin shqiptarëve, ikin nga Shqipëria shqiptarëve. Kjo është problemi që kam. Kjo është propagandë me i rejtë. Jo, më shok se nuk i rejtë. Kjo është propagandë me i ngopë me nuk bosh. Do shkojnë, rini se do t'i bëjmë. Do shkojnë dhe në një. Po, do të vi komunizmi, thoshtë socialistë. Do ha me nuk floriri. Qa do bështi po bështi? Po, ja, këtë e thonin atërë. Do ha me nuk floriri. Ne kemi kaluar. E njëta që nuk jorë një rritë, ani kemi hafë të shkojnë. Duhet pa rëzohet e dirama që të qëshirohet ka bënd. Pyta nuk është atë shkojnë, si do dalë. Por e të shkoj një, si do dali, se po vajta dy brënda, nuk besoj se ka njëri që shpëton të pak të politikisht nga vajta dy brënda. Penalisht edhe mund shpëtojnë, dikush do shpëtojnë parat. Unë nuk besoj se do i shpëtojnë do të asparat. A do këthejet para e vjetër se kjo është e mësore? Aty ka mali. Kjo është e mësore. A unë aty e ka mali, pra, se unë nuk më bena që të vej, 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 që
Unë dori, jo, nuk e kam marrë në asë sadori, bravo. Nuk e kam sadori, unë e kam lekun. A e gjenë do të, nuk e kam lekun, cilë e le, ma 6 muaj me atë. Si do dani pasaj e 60 tjetër. Ose ma fare, se bëjmë 60 tjetër. Oke, e bëjmë kështu, shkojmë publicitetet më pas, do vazhdojmë akuzat që Meta ka bërë të ratë për SPAC-un, pas Berishës edhe Meta. Ta shojmë.